tiene. Sí, Bien, Poprisim atëherë kur kemi më shumë punë fundjavë del korona dhe do të futemi brenda. Sa herë është xhiro i më lart, ë? Atëherë fundjava normalisht sepse gjatë javës njerëzit janë punë. Pretendohet që në fundjavë vjen ato dhuratat, çojnë një tufë me lule diçka, atëherë nuk na lejo. Pra ky orari do të thonë veçantë ju. Shumë. Biznesin e luleve shumë. Jashtëzakonisht shumë. Ka rënë xhiro në një mënyrë. Sa ka rënë? Gjysë për gjysë apo më shumë? Më shumë, se gjysë për gjysë. Ka ditë, do më dhe që ti nuk nxjerr dot as minimalen për të larë qëran, apo gjërat e tjera. Pastaj paguaj mund që rrigjit ditën këto. Ti e vetë punësuar? E vetë punësuar, po. Vetëm ti e? Vetëm unë. Morë ndo një mbështetje këtë mund? Kisha morë një mbështetje cila nuk ndel as për qëran. 260.000 lekë. Po, 260.000 lekë. Kisha punëtore, nuk detyrova ta hesë. E o që punëtore, në? Nuk e përbaloj e fatë. Ta një e vetëm ti? Vetëm unë. Nga më gjithë se deri në darkë. Shikoni nga... Do me thëmë, do kaloni dyshanin këtu dhe do shikoni deri të Oslo, se sa dyshane janë me qera për të dhënë. Se sa kanë bëllë në Shqipinë. Janë bëllë. Dhe shikoni se sa e prishtë tërë situatë. Do t'i këthemi një orë më parë normalitetit dhe më rëndësishme mm-hmm. Do t'i mbështesim mjukë. Se po nuk mbështetëm biznesin, do shkatrem ekonomi, do shkatrem gjithçka. Po, nësa duhet këtë shëllim kam. Këtë qëllim ka qeveria, të shkatroj biznesin, dhe me status e Facebooku, e kujtohet të lajmërojnë në 9 e gjysë të darkës. Unë e kisha blok, ku detyrova ta shblokoja që të shifja status e në dohar të isha i nesë. Këtu jemi katandisë. Kjo është totalisht e paliqme. Ta ka me vëdhëm të zhvasin e të marrin, sikur nuk do të ketë nesëm. Që ju do të bërë gjithë bashkë, ne do të bërë gjithë bashkë, mos të lejojnë. Duhet zgjohet populli se ndryshe. You're going to get up something. Okay. One more. Sit down. Are you here? Are you for? No. Loth, where is it? Sad news. And I'll pass a spoon. Scar, there you go. The Giron, what's your name? My brother. My brother. Did you like it? What's your name? What's your name? What's Pashkone, 200 e... Pash me 3, atër me 3, atër me 3, me 3, me 3, me 3, me 3. Do të ati me të gjamët kanarë si normalisht, ne? Kanarë, si dhe... Ma indim, financiare ke marrë? Asi dhe pas? 400.000 lesh. Për gjithë periuda, për marrë, së periuda marrë, ja? Pa për atë, lanë, kanë, gjithë për janë. Po ti 200.000 e vëdhe në qëra, ne? Po 200 qëra, janë drita, të në lojë, tasët e bashkëmitë. Sa të shkon muaj, kosto e biznesit? Shkon më dhe 300.000 lesh, për siguracione. Sa kohë që ushtoni në komision? Ma një 20 vjetë. Ushtoni e përvoj. Kjo kohë më e keqë? Ma dhe i tërë. Që këtë një? Kjo kohë, ka në shumë që keqë. Njerës në ta. Ska gjyë, ska një, ska shtëri. Ska dhe të shumë që pena bilë, nuk është e bene i gjonë një shumë rëmë. Ka më fuqinë. Ju arë dhe këtë situatë. Si jeni me shtetë, si kaluat, si jena, a e mirë, me shtetë, si ke qenë? Si ke qenë? E do? Pak. Si ke punë? Keq. Keq i do? Shumë keq. S'kemi marrë pagu? Jo. Taksa të këtoj ke pagu? Të gjitha, siguracione, të gjitha, dhe që mund përë një kjoftë ashtë të vogë që e kaluar me të vërshë. A si ullu i shtetë e Shqipan gjithë të mund? Jo. Pare asë gjërë? Jo. Asë gjërë. Po gjirë o si ka qëtë? Shumë me ullu që të shikoj, se shi që jam, shikoj që njerëzit nuk kanë. Nuk kanë. Qa kështë malë, për të qëmë, po vëtëm shumë kikarëria? Kikarëria të vogë, që mund të fitosh nuk kanë. Asë gjërë.
Aplikova më pak me rrugës? Aplikova. Shmona zhe, asë përgjigja sa. Jo, asë. Ma oni se kemi kajdu shumë këqie, po kjo e ka meni vetëm me shvatën e marë, po gjana do t'i ndryshojnë. Nuk dhe ju lejmë shumë, që qirë t'fatë. Shara zhe t'i kashën. Nuk jam vitëm fjatër, shumë. Se lekët taksëve duhe ke ju duhet vindësh. Ska të qojnë tjetër, ku dhe që mbejnë, për në posisonën që ju? Përshëndetë, shënetë. Se mbejnë, dhe dhëmë për ju. Si ka lutë, ajre mirë. Përshëndetë, si ka kanë. Si ka qënë, si e nga shpia? Gjithë mirë e si po ecën? Nuk ecën. Si është gjiro? Një pas që ti? Një pas që fare? Një pas që. Po fare-fare apo pak? Nuk justifikon. Nuk justifikon qara, nuk justifikon kredi, nuk justifikon siguracionet. Dhe me thëmë dhe qaj e për dhe me të në shkot. Sepse është një kredi për të paguar dhe një qara për të paguar. Kjo është e keqë sepse gjdo klient që vjen nuk putët brënda sepse nuk ka lehë. E vetë me gjyshët, nuk kemi lëtë. Edhe unë këpër shumë një, se është kështë shumë. Krizë atër. Nuk e gjithë të qanë nuk bëhë. Nuk është të bërë e që ju pamë, në vjetë njërë që të mështesin në para gjatë kohës pandemisë, që mështë bindë të pasurë. Tani ka filluar krizën. Tani ka filluar një krizën thellë që të shkëtë thellë më thellë. Të e shenjët e krizës. Të e shenjët e krizës, neve kemi po kur ju mund bëni më shumë gjë. Normale, të shtonë 5 njerëz që janë në punë do dalin të shtunën. Normalisht ai do të kapë standull të shtunën edhe të dielën kur dihet që nëse është pandemia është orë gjatë gjithkohës, apo nuk është fare. Që është më sens. Vetëm unë shitën që kisha të të provoj apo që sepse nuk e përballoj. Se po valloj. Nuk kam fundin të të këtë rënë në përbaloj vetë nga orat 8 në gjithë, dhe në anë 8 në darë. Pa ku shqipë, dhe pëse jam në me të smirë. Unë për vetë unë për plasë për rënë, jam 3 në gjithë. Të të gjëjë nga shumë njerës, nuk e vetë në? Nga shqipojë të në qëllë në gjithë njerës që për plasë. Ata në kush vjenë për konstruë për to, nuk ka lehë. Dhe shko njerë të supermarketit, marit për të tërzavata në shqipë. Dhe pasaj, si e? Më shte? Si ke qenë? A të ndërë i ti? A e do? Si ke qenë? Si ka rëndë krasi me para 2-3 muaj është gjiro? Më shumë se gjithë. Më shumë. Këtë po më thosht dhe kjo kolegja, komshia që ke këtu. Veçantisht sektori juaj, gjithë janë goditur, po ju më shumë nga gjithë. Dhe na penalizoj se qëllë edhe në bërinë një stendë dhe... Sa shkon shqitja afërsisht në javë? 50% 50% gjithë përgjithë. Po si a dilni? Në shumë vështirëse. Pra ndaj thamë, jepu një njerëzve lekët që mos të bjerë konsumi, se para konsumi do e ndjeni ju, ja, po e ndjetë ju do të fillojt përcilët në gjithë zinxhirin e ekonomisë, do e ndjetë pasaj dhe arka shtetit. Arka, në të kjo është një problem. Ne, si e, me shëndet. Mirë, mirë, mirë. Si po kaloni? Po puna? Puna që ka në rrë. Veri, vërte. Kur e ka hapur në fillim muaj? 4 maj? Kur e atëherë? Kemi rastësisht një muaj, po në 2 muaj që në mbajtë në pandemi, sigurimi shoqërore vazhdonit. Sigurimi të paguar. Edhe taksat e bashkisë, 1000. Të gjitha taksat? Patjetër. Sa të merr informativ edhe puna ka pasoja? Si privat, nuk si përbizit. Sigurisht. Asnjë nuk vjen ardhmë. Pa siguri totale. Pa siguri. Në shoqërisht. Jemi të po me mirë. Po gjiro si është? Një? Zerro. Zerro për ti figurativo, po realisht zerro, zerro. Asë si shqitje? Ma nuk kërë një një? Nuk kërë një një. Sa është, gjithmonë, teri informativ ka pasoja. Me ndoj njërës djenë të trafu, nuk di që do bëhet, që shumë normalisht nuk jemi besta. Po dhe para nuk kanë? Konsumi ka rënë, që s'ka para. Prishë regullat e biznesit, që gjë mbillu aty, mbillu aty, mbillu këtu. E preu si që? Prishë regullat e biznesit. Që fëse pijen të ardurat e konsumatorit, me qa do vitë të shqipë të beri? Ka drejtë falimentu. Drejtë falimentu. Ka do mbillu, dhe ca do rezistan? Do rezistan një muaj, dy muaj, po basta? Mirë, si jeni? Rejni mirë. Familje.
Por të ndalojnë gjithë pas. Po të gjithë kalamajt bëjnë bazare këtu, ja, siç e shikon, domethënë dhe pak për familjarët, në një detergjent, në gjë të domosdoshme që do. Në mbyllje shkollës domethënë keni shkuar afër xhevës, ëh. Jemi fokus e xhevës. Nuk me mezim bie. Mezim bie pa yemi, jemi vetë 5 shtëpi, kemi 3 fëmijë. Edhe 3 fëmijë. Nuk e liqë rati. Keni me jetë, çfarë moshë keni? 24, 20 vjet. Në njërin, ky i madhin punë apo jo? Punon 3 muaj pa sigurime, del se është rrogë vogël, kërkon një punë tjetër. Këtë keni tuajin apo me qira? Me qira, me qira. Sa vite keni? Po, gjatë vite gati 15 vjet. 15 vjet. Dhe më thënë, viti që vjen është duke shkuar deri në kopë. Kjo është kriza ekonomike që thamë që do të vi. Posë u ndimuar njerëzit, posë u hapë biznesi, do vi kriza ekonomike dhe ja erdi. Po shikoni. Si e keni gjirën sot kërësone para 3 muajsh? Do të thoja dhe një gjë tjetër. Sa? Gjusëm për gjusëm apo? Është gati një gjusë për gjusëm për poshtë. Edhe diçka më poshtë, po po themi po e lejmë gjusë për gjusë. Do më thonë, bol që lajnë që ranë, kemi pagu ato tatimet, detyrimet primujore edhe. Po e tjetë bapë. Si jetë? Kështë dhe? Po lutë që kemi që? Mirë, si e? Që ke lashtë? Mirë, mirë. Mirë, sa po? Ha, që dhe po? Mirë. Si jeni? Përshëndetje.